Komisioni për etikën i Senatit Amerikan e informoi senatorin Bob Menendez, i cili u shpall fajtor për korrupsion javën e kaluar, se ka ndërmarr hapat e parë për të shqyrtuar nëse ai ka shkelur rregullat e etikës, gjë që mund të sjellë në përjashtimin e tij nga Senati. Zyra e senatorit nuk u përgjigj menjëherë një kërkese për koment. Senatori Menendez u ka rezistuar thirrjeve për dorëheqjen e tij, pasi u shpall fajtor në gjykatën federale në New York për 16 akuza penale përfshirë marrje rishfetesh. Menendez dhe gruaja e tij kishin pranuar shufrari dhe para në dorë, si edhe në formë pagesash për kredi makinash dhe banesash, si rishfet, nga tre biznesmen në kërkim të dhënjes së miliarda dollarëve në ndihmë amerikane për Egjiptin, ku njëri prej biznesmenëve kishte lidhje me zyrtar të qeverisë. Senatori demokrat Menendez po kandidon për rizgjedhje si i pavarur. Partia e tij ka emëruar ligjvënësin në ndikim për vendin e tij në nëntor.